Çka din, a din me bo, a din me bo ushqim? Çka është ujqim? Ushqim, to cook is. To cook? Po. Me maru buken? Buken, po. Jo qa që mirë, unë e di qysh me bo pulen, vo, diçka se kanë shumë protein, Po me shku në Big Brother, unë e kom me gjetë një qika tje se kom me maru buken për mu. Opa! Po. Nashta, jo veç një qik, se një qik, nashta 2, 3 qika atje se munen me bo buken për mu. Ama ajo është Big Brother VIP, ato janë vajzat VIP, as ata nuk din me bo. Jo, unë jam VIP. Unë Ti je jam VIP. VIP. Po, edhe mos harra. 0, 3, Peja City. Na jena VIP. E çka hani jo, që jeni VIP, kur nuk ka kush mi u bo bukën? Shumë e kom problema tash se unë kom qef me gjetë një nuse edhe se munet me më nimu, me maru buken, me fshi shpinen, që të senet se unë, mami jem, e jem lazdru krejt pak se mami jem ka bo gjithë shka për mu, ka bo gjithë shka për thmit. Edhe tash, unë e du me gjetë një qikë se është, që thonë, zotni? Qika Zoj. zotni? Zoj. Zoj, po. Po, du me gjetë një qikë që ashtu, po. Me më nimu pak. Njet. Po. A çka dhe minimu ti asaj? Çka fiton ajo? Shka fiton ajo? A, ti nuk je rregull, a? Ki hup kontrol pak, a ki pi diçka. Okej, ti e don grun për me të përgatit ushqim edhe me qenë për ty atë, me i la teshat, me bo me hongër, me kujdes Jo për me shtëpi, konë për ty, slave, okej? se kur une po fole për qëto senet, qikat po më shkrun në koment, budalicat po më shkrun, o, ti po don një slave, po don. Jo, Po nuk çka ti. fiton ajo? Kallzoj qikave. E, ti nuk ki me punu në krejt jetë, ti ki mundesh me nejtë në shpe, okej? Gjithçka është under control kur je me mu, okej? Nuk ki me punu, ki me kon qika e Zotes, edhe ki me rrit thmit, edhe ki me pas burën shumë e fort. Shumë e fort, edhe shumë e bukur. Kemi të rrëthtu? Ha? A kemi të rrëthtu grun? Shka është tratu? Me e dash një gru tjetër. Je i martum edhe me shku me një tjetër gru. Ej, kom thonë në interview tjetër, unë nashta jam musliman, na mune me pas 3-4 femnat në shpe. Okej? Okej. A din po që të punë? Po? Ane. Edhe? Ane, Dhe më edhe thonë, çka? ti mund, dhe më thonë, okej, dhe më thonë, për ty është normal mi pas 3-4 femna në shtëpi. Nashta, nuk di qysh po shkon jeta, unë e du me pas 100 fëmijë. 100? Po, nëse muj me gjetë një gru se mundet me bo 100 fëmijë, unë muj me nejt me qatë gru, po. Mënaj se zor është.